mohuan lidhjen, por këto pamje të Ardianit dhe Jasminës flasin shumë. Ardian Bujupi dhe Jasmina Kadriu kanë mohuar të ketë diçka mes tyre, por videot e publikuara së fundmi në rrjetet sociale lënë të kuptohet e kundërta. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndonë se gjërimet e videoklipit kam baruar, Jasmina ka udhëtuar drejt Gjermanis për të takuar këngëtarin. Dyshja ka ndalë bashkë mbrëmjen e djeshme. Ardiani dhe Jasmina kanë publikuar video të njëri tjetrit në Instastory, shoqëruar me këngën e re të këngëtarit.